Ishte i ditë e profetit Muhammed a.s. me shokët e ti. Dhe ndërto më i veçuar i Ebu Bekri. Edhe filloj të i tregoj për gjennetin. Dhe tha gjenneti i ka 8 dyer. Një derë është dera namazit, një tjetër është e Ramazanit që është Rejan, e mëra. Tha gjithë se cili çfarë ka pas specifik të fuqishme, do thirret nga jo derë për të hynë gjenet nga jo derë. Ai që ka pas namazin e fort nga namazi, ai që ka pas agjërimin e fort, agjërimi, e mëra, veprat e mira. Tani, shokët e profetit ishi ambicios dhe Ebu Bekri në veçanti, sepse ishte udhëzuar mirë dhe fuqishëm në islam. Edhe i tha, oj, dërgumi i Zotit, kam i merak. Ti thej që gjithë se cili thirret nga dyert e xhenetit që ka qenë më i fort në besim ke ajo dhe ka bërë më shumë vepra të mira. Tha, a ka ndonjëri që thirret nga gjitha këto dyert? Tha profeti, po, dhe unë shpresoj ti të jesh prej tyre, Ebu Bekri. Që të regon, vetë pytja e Ebu Bekrit ishte reale, aktuale, pa fund. Tha, a ka ndonjë, tha, jo të gjithë ne. Mos t'i bëjmë gjevin vetës. Tha, do ketë ndonjë, pra janë të specifikuar, janë të veçantë. Dhe gjithë se cili për nesh dhe të shofi, kush është dera e ti, porta e ti, që të ashtoj e të fuqizoj vepër në mirë ka jo. Tani, kush nga ne ngrejë të dhe thotë, unë dhe Ebu Bekri jemi afër në besim, ka gënyu vetën edhe në ka gënyur edhe ne. Sepse, kur jenë klasë parë, së mund pretendosh që jesh në universitet. Edhe shokët e pejgamberit, alejhis salam, i kaluan gjitha provimet e kësaj bote dhe në fund fare thamë prapë kemi qenë jo shumë mirë aty ku dua. Ato ishin përgëzuar me xhenet dhe herë pas here i shikoje që i rrisin lotët nga frika mos po shkojnë në xhenem. Ne më shumë jemi në xhenem dhe na shikon vetëm duke qesh sikur e kemi të fituar në xhenetin. Pse ka të bëj me përgjegjshmërinë, me frikë respektin ndaj madhit Zot, ka të bëj me diturinë, ka të bëj me vizionin, ka të bëj që ta kesh shpirtin e pastër në emrin e madhit Zot.